De conștientor. O si presidenti vendit punoj si pas kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës, jo si pas opinione venditore apo të politikave të partive politike, të çfarë do partije politike qoftë, prandaj ndi obligim edhe kushtetuese dhe ligjore dhe politik që të ftoj veshgusit evropian për zgjedhjet e ardhshme lokale, është një ftesë në kohë të duhur që edhe autoritetet e bashkimit evropian dhe gjithë mekanizmi tjetër mbështetës të përgatiten për këtë proces të rëndësishëm për demokracinë e Kosovë, ndërsa sa i përket çështjeve të tjera, zgjedhjeve të mundësisë së organizimit të zgjedhjeve të përgjithshme, unë respektoj kushtetutën e vendit, mandatin e plot kushtetues dhe ligjor, ndërsa është në vullnetin e partive politike, nëse duan zgjedhjet e parakoshme, unë do të respektoj marrëveshjen e partive politike dhe natyrisht se do të jemi kryet obligimet e mia kushtetues. Presidenti, a jeni të qëndrueshëm në koalicion qeverisës? Dhe potencova se përket qëndrueshmërisë dhe funksionalitetit janë partitë politike që përbejnë koalicionin, ato që marrin qëndrimet, zotimet, por edhe përgjësit dhe që e bojnë lirësimin e punës dhe jo si president e vendit. Por si president e vendit theksoj se Kosova duhet leviz me shpejt, me mirë dhe me efikase drejt konsolidimit shtetit, forcimit ekonomisë dhe perspektives euroatlantike. Për aspekt e sigurisë, president? Në mështirë. Faleminderit. Gjithë mirë. Faleminderit shumë.